asnjë ndërtesë e lartë. A është ky kryeqyteti i një vendi të përpambetur? Stockholmi është kryeqyteti i Suedisë dhe një nga qytetet më të populluara nordike. Me një popullsi rreth 972.647 banor, gati aq sa Tirana, Stockholmi është edhe metropoli i Suedisë. Suedia, ndryshe nga Shqipëria, është një nga shtetet më të zhvilluara dhe me mirëqenien më të lartë në botë. Por, si të shihet zhvillimi i saj ndryshe nga kryeqyteti ynë apo qytetet shqiptare, ka ardhur gradualisht dhe nuk matet si në Tiranë apo qytetet të vendeve të prapambetura, me ndërtesa të larta, ndërtuar kuturu dhe me lagje ku nuk dallohen dot rrugët me ndërtesat. Kryeqyteti suedez shtrihet mes 14 ishujve që janë krijuar mes liqenit Malaren dhe detit Baltik. Nga Stockholmi mund të udhëtosh fare lehtë me traket në të gjitha vendet e tjera të Skandinavisë.